Sot e diela e zezë për demokracinë. Zgjedhjet quhet dita më e rëndësishme e demokracisë, por sot nuk kemi zgjedhje. Në shumicën e bashkive ka vetëm një kandidat. Nëse doni, votoni, nëse nuk doni, mos shkoni, por emri që ka caktuar Edi Rama është zgjedhur që para një muaj. Pra, edhe ata që e kanë ndarë mendin të votojnë për hir të partisë, duhet të dinë se ajo gjëja e shenjtë që në demokraci quhet vot, sot nuk ndryshon asgjë. Është hera e parë pas 30 vitesh kur edhe pa shkuar asnjë qytetar në votime, rezultati dihet. Dihet që Partia Socialiste do marrë më shumë se 55 bashki dhe pjesën tjetër do t'u alër aleatëve, pra ata që janë me PS-n, por me emra të tjerë. Dihet që votimi, numërimi dhe çdo etapë e këtij procesi është një farsë. Të gjitha i bën një parti. Të gjitha ata që mendojnë se duke votuar por kryejnë një detyrim ligjor, po gabojnë. Ligjërisht sot nuk ka zgjedhje. Presidenti ka dekretuar si datë për zgjedhjet vendore 13 tetorin. Këto zgjedhje po bëhen vetëm për interes të Edi Ramës. Nëse e ka gabim presidenti apo kryeministri, për këtë mund të bëjmë sherr gjithë ditën, por askush nuk e vendos dot pa folur gjykata kushtetuese. Ajo që dim është se ka një datë të re të dekretuar, 13 tetor, dhe çdo institucion duhet i binde dekretit. Kryeministri ka vendosur ta shkrijë gjykatën kushtetuese dhe sot jemi në fazën kur Rama thot ligji jam unë. Të gjithë ata që mendojnë se sot po shkojnë në zgjedhje, prap gabojnë. Sot ka votime, por jo zgjedhje. Kushtetuta e Shqipërisë dhe çdo ligj së drejtës kombëtare thotë se zgjedhjet duhet të jenë të lira, të barabarta dhe konkurruese. Sot zgjedhjet nuk janë të lira, sepse opozitës ju ndalua që edhe të jetë vëzhguese e procesit. Sot në qendra votime ka policë me uniformë dhe civil me armë. Ka forma speciale. Ka forca speciale dhe kamera që do regjistrojnë jo vetëm votusit, por edhe votën. Ka komisioner vetëm të Partisë Socialiste dhe gjithë ushtria e rilindjes që do të rris vetëm numrin e pjesëmarrjes, sepse procesi ka mbaruar qëmbram. Zgjedhjet nuk janë sipas kushtetutës dhe në fund, po sipas ligjeve, zgjedhjet nuk janë as konkurruese, sepse konkurim do të thotë të zgjedhësh mes dy ose më shumë kandidatëve. Nëse në fletën e votimit ke vetëm një emër, këto nuk quhen zgjedhje, por votime. Në fjalorin e ndërkombëtarëve, ky model quhet vot pas zgjedhje. Është termi që sot përdoret vetëm për Korenë e Veriut dhe i vetmi si diktaturë komuniste. Në çdo deklaratë dhe manual për elektoral, vota pas zgjedhje cilësohet si modeli që ndan një shtet demokratik nga një diktaturë. Me votimet që sot do të bëjë Edi Rama, zyrtarisht Shqipëria do të krahasohet me Korenë e Veriut, por pa shkuar larg deri në Korenë komuniste, Shqipëria ka modelin e saj origjinal jo fort të largët të zgjedhjeve moniste. Para viteve 90, shqiptarët drejtoheshin në kutinë e votimit një lloj si sot. Partia e Punës krijonte një koalicion me bashkimet profesionale, një lloj si Rama, me pukun e Idajet Beqirit sot dhe vendoste vetëm nga një kandidat në çdo zonë elektorale. Edhe atëherë bëhej fushat spektakolare. Edhe atëherë i njëjti Golik Jakupi, ai që këndoi këngën komandantit Rama të hëna në Gjirokastër, mbante ISO për komandantin Enver Hoxha dhe atëherë kishte komision zgjedhjesh që shpallte fitusit, të cilët diheshin që para votimit. Sot në 30 qershor 2019 duket se asgjë s'ka ndryshuar. 29 vjet betejë dhe eleksione për demokracinë nuk kanë vlejtur për asgjë. Shqiptarët po thirren në votime me urdhër partie, një lloj si delet për të cilat jemi tallur këto 29 vite. Të gjithë ata që janë mashtruar nga propaganda helmuese e rilindjes se gjasme sot vendoset fati i demokracisë së vendit, duhet jenë të bindur se sot po varrose demokracia. 30 qershori nuk është ditë zgjedhjesh, por dita e turpit dhe dita më e zezë për demokracinë.